Me bazë komponentin bashkëndarja e vlerave kulturore breg-liqenore, si pas kartës së binjakëzimit mes Komunës Struk dhe Bashkisë Pogradec, lidur më datë 21 qershor 2002, Komuna Struk ftoi grupin performues të Bashkisë Pogradec dhe qëndrës multifunksionale në Pogradec, performues në mbrëmje poetike kushtuar poetit Pablo Neruda, të bashkëndajk të mbrëmje poetike në parkun e poezisë së qytetit të Strugës. Së pari, grupi performues u mirëprit nga kryetari Komunës Struk, Zoti Ramis Merkur. Gjatë takimit, kryetari Merko përgëzoi çdo iniciativë e cila çon në thellimin e bashkëpunimit mes dy bashkive breg-liqenore dhe më pas u diskutua mbi ide për bashkëpunime të reja, kryesisht në fushën e turizmit kulturor, përmes shkëmbimeve të ndërsjellta, të pasqyruar ato në një kalendar të përbashkët të natyrës promovuese artistike dhe kulturore. Lëvizim pak nga të dy anët e liqenit të shkëmbejmë edhe artin edhe muzikën edhe çdo gjë tjetër që na lidh bashkërisht. Dhe do ta bëjmë se na duhet të shihemi të afrohemi akoma me njërin me tjetrin, të integrohemi një në afërsi pasaj edhe në largësi që thonë. Kështu që për ne është një nder, një respekt dhe duam që të bëhet sa më mirë. Në fjalën e tij, këshilltari për marrëdhëniet me jashtë pranë Bashkisë Pogradec, Zoti Andi Kosta, përcolli së pari përshëndetjet e kryetarit të Bashkisë Pogradec, Zoti Ilir Xhakolli, si dhe plot vullnetshmërinë e Zotit Xhakolli dhe Bashkisë Pogradec për zjerimin e shkëmbimeve në fusha të ndryshme bashkëpunimi me Komunën e Strugës. Duke qenë se vëmendje treguan me poetin Pablo Neruda, por jo vetëm, është në fakt vëmendje kushtuar vet artit, çmojmë, vlerësojmë dhe inkurajojmë çdo sipërmarrje artistike e cila ripreskon kujtesën tonë kolektive, ndikon në zhvillimin e turizmit kulturor dhe më gjerë, si dhe synon të përçoj mesajin e pavdekshmërisë së vlerave më të larta humane. Më pas në parkun e poezisë së qytetit Strug u realizua mbrëmja poetike titulluar Kush vallu deshsin e të dy, kushtuar poetit Pablo Neruda me rastin e 120 vjetorit të lindjes, përcjell me emocion prej publikut të qytetit të Strugës përmes interpretimit të ndier nga ana e aktorëve shoqëruar nën tingujt e zgjedhur. Të tilla bashkëpunime, por jo vetëm në të ardhmen, do të jenë pjesë e kalendarit të hartuar në përbashkësi nga Bashkia Pogradec dhe Komuna Strug. Duket sikur sytë tu u padën aratizur diku larg, sikur një puthje pati në shkruar buzët e tua. Të dërgoj një puthje me erën dhe e di që do të ndjesh. Do të më kërkosh për redh, pa mundur të më shohësh. Sigur sytë tu të mos kishin gjyrën e hënës. Në një ditë mbushur për plot, në një ditë mbushur për plot me argjil.